E tash jemi në kuzhinë, profesor fitimi është jashtë të e pytë ylkën qysh me bo një salatë, pak filozofi e madhe, po të shohim sa ka me pas sukses, e unë për presë dirisa aje mësën recetën. Profesor? Aje mësën recetën. Bo? jam të e kërkuat librën e recetave. Po, e mbojnë të i rëzakonisht e mësën mirë. Po, nuk për gjithë. Unë i tregova shikuzve që kime gatu një salatë. Është kogja e vështirë, nuk e dija që shakë e mësy këti misioni. Është e vështirë, nështë ta kishim fillu njerë me ju tregu për një recetë që është shumë originale. Po, që janë qysh përgaditën vetë. Okej. Okay. Po, klukë në muskeshë se jo, situata seriose. Jo, me bindin që me bindin, në më thanë duhet me marë, duhet me pas një sësi që shi thujnë kësa. Tiganë, tiganë, falë, edhe normal duhet me pas edhe vese, pa ve nuk bohem ve. Jo, që do më thanë janë dy njoje të cila që janë fshodit. Bazike, po. Edhe, bëndë më s'kesh ba. Jo, jo, dhaj, po kesh me më, jo me ti, jo. Kua dhe po që më falë. Jo, e prejnë në shto, po. Po le kthehemi patëm një problem të vogël teknik. Po, po, edhe shikoj. Sa kamermona të mpengun, edhe për ndryshe unë jam ekspert i këtyre çështjeve. Po, është, po, vazhdojmë të shohim. Duhet me pas edhe do kryp sa harrova. Ah, okay. Kripën do të thonë merr çështo. Po. A do të çështo të shush më apo? Po. Se nëse nuk e bën çështo. Po, është një farë teknike. Nuk më më shpjegoj. E nëse bën këtë ne? Ja, nuk do dalim shumë mirë. Po, po. Vërtet është. Edhe im shël. Kjo recit të cilën e kom përdojrë në gjatë kohës e studimeve në Amerikë bohen matë mira. Bo është student i mirë me këtë recit. Bo është student i mirë. Bo, po që edhe bindit i përqenë shumë apo bëba. U kryrë, vedhë në farë. Që të të thejet, ha, ka lajt. Ha, qa, që se shijet që ka talent në këtë nivel. Edhe të tjetërën, të. Duhet ofër një anë tjetër, po, këto duhet me pas një farë. Qështu është filozofia? Po, për ndryshe njerëzve për ju kërkohet me majtë distancë, po, të kërkohet që në qino. Vetëm dy njerëzve? Edhe jo, veç ja bënë qështu, le ta merë fokusin kamera. Po, për me marë krypë, e mëshkja? Po, krypë dhe me ta me marë. Vaj jo, ha? Jo, vaj jo. E që kjo është e veç me ta pra. Qëra se shijet që ti ki, vis pak bërë. Ja, unë më lëmtoj qështu, si do mos të recetat veçanta. Jo, veç duhet me lëshu qështu, edhe e lënd, edhe kjo do më të në funksionën. Ka një herë e kam edhe një farë qështu që i thojnë kësaj. Ljugën e merë, po ljugën, i ndonë këto për gjyst. Edhe këto janë njësë në bërë në shumë mira. Vish me krypë. Po, a e këllëshu temperaturën? Po, më do këtë po. Ylkë? Ylkë ka shqitja. Po. Bindi të regoj babit, a është mirë të e pregatit? Në regullo, gjithë shka mirë. Farim dirët. Farim dirët. Që konfirmimin e kemi marë. Zduen shumë, do me thajnë pikën 2-3 minuta, me lanë ma shumë nuk vanë. Ta është mirë një tregu shqipuzve. Edhe është prej recetave klasike. Edhe bohën ti për t'njëra. A, se unë mendova vinë sy. Ja, unë s'kam qef kështu vinë sy, kjo është specialitet. I veçanti jam. Edhe për një me njerëzit menojnë që mujnë mos me dalë t'mira, ma dalin shumë t'mira. Shumë t'mira. Ju inkurajaj me provu. Me provu. E vështirë për duke. Ashtë e vështirë, dhejt jam e dorën, mundet me t'u thy vezë, asë shumë si kur mu. Po jo, në është ta mirë është ata me po emisionin, me pauza, deri sa të bojnë, deri në fond të recetën. Edhe është e rëzikshme. Të po të bo, a? është e rëzikshme me bo në shpe. Kjo që tash, janis, veç pak e dënë temperaturën është recetë e veçantë. Më thënë dënë temperaturë, ose po më duke që nuk e kumë një shumë mirë, jo po përështë. Po, mirë. Që tash, edhe një dy ditë edhe besaj që bërë. Ta, po, mirë, ta manë këthejo në me po alisonin. Po, kri. Që e vështë talojmë pak, sa të e me... Për shamë, kur kime ushqy bindin, pe kryshë, për një dy orë. Baba, pëlqenë ty vizt? Oke, a je gatë shumë me provu që tash? Ta provëm babi, mu s'pe ndohë në isem babi, të mandej me së stilë. Sa je i mirë në kuzhinë, që ka din tjetër me gatë? Aha, që ta shkeni me po, kjo është veç fillime. A po, a? Për ndryshe po, une përgatis edhe supën e gatshme. A, edhe supën e gatshme të në sa mirë, a? Supën e gatshme përgatis shumë mirë. Po. Në fakt, të ajë këmë zbulu në Gjermani që di me përgatit. Se të angër vetëm ushqim të shpejt. Po. Ma nej, ju ka erdhë me më vizitu një janë në Gjermanië dhe ta pëse nuk përpërvën supën. Unë i kom po në anën në shpe që e përzin supën shumë gjatë edhe që
ka qit diçka në te. Edhe me nëjësha që është shumë e komplikume, po ajo supa kishtë qenë tjetër prej kësaj që është e gatshme. Po, kja jo tja ma... A, po, kjo e jam, ja dhe më thonë, kur është e gatshme, për ka disë shumë mirë. Për ndryshe, për njëme edhe këto vezë që i kombohën e stash, vesë me i po janë mrekulli, ma në vesë në këse janë për kamera, kamera, lutëm, u ta me po asë parasish, është dhe për arti. Nuk është u djekë, se pak e gamë. Jo, jo. Mënët mu do që është u djekë, po nuk është vesë të nalim pak që të se... Po, po. Për ndryshe është... Fire! Fire, fire! A e ushen shpesh bindin, a gudon? Po, me qka do që ka të gati e ushen. Po, më kështu vetëm në përgatit. Me ndi ushimin e ki... se ki probleme? Jo, heq, me ndi di këtu kretë. E gjithë, nga shumë me ndi. Funksionet di kam të kamës. Edhe kjo servohet me një pjatë, me një pjatë... Trafshet. Trafshet, po. Qështu? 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 Po, po, peqes, peqes, baba e i gatë shumë ti. Ka për krejt. A po? Sa i keni 4 kamerona, a kësë a po? A po, jo, dhe një babë bolë mi aftë tanë. Okej. A ma po, si që... Ka po, një kema shumë, po njona e pane dhe shumë. Po njona ka ndurë. Dëmë tu pak, pa. A ma kjo është visë një pjesë. Kjo është veçanë. Kthejemi pas pak, që shë bëni ju gazetarë të kësërë në stash. Qa kena me bërë? Jam kuzhinë jam shumë i mirë. Kuzhinë. Sinqerisht më thon, çeton di me bua vet, që kjo është një sallatë të cilën ne bëj rregullisht. Edhe bilës për krejt familjen. Se krejt më thon që bëm bishpër. Edhe mysafir kur di. Po, mysafir ne, se nuk kanë qef shumë. Kur vin mysafir. E po nisi ta. Ka me provu. A ki me provu? Ki me provu, që... Po duhet me respektu bombin. E ki me zgjim bin. Po, po, krejt kom i prej. Se nga ka nërë mësafirë shumë, ba. Në faktu ne kom pritë, sa rohën dërbis me një kameraman, po këtu. A, ta shkishe ke menu me telefon me të... Ka menu edhe këse ka menu. A mua, tash, kjo edhe teknika e prerjes, nashta nuk se di sa ke dipte. Po, duhet me kopë si ke me dorë tja. Ne, sa ta majto ka të mujnë dhe të të majta. A mua, se... Qajo nuk e di që shumë dohë dhe qajo me vesin që është kursu me dohë. Për përmësysh. Po nështë ta pak edhe emocionet pi kamerave dhe... E shta është sa te kryjnë këto. Bashkë edhe me përshqimin kryesor. Unë e shpash diska për nësërtash. Ato e bone me tërgu që është të tjerët e bojnë. E vërtet. Që shumë dohë dhe nga bimet. Po, po ti nuk bënë atë nga bimet. Ti veç tërguve që është ata tjerë. A, që që një më falë një, më thënë që të prejve që pak, unë dhëtë mi qikë që të apo. Tregoj nuk, tregoj se ka me të ju prej halë. Më ka me të që që. Që të o, që të ashtë. Më thënë sa ma të më dhaja të opësat. Po, sa ma të dhaja se është salat greke. A greke është? Unë e bu më bo greke, kur nuk të me bo shope. A kemi djatë një me, a kemi djatë? Po ti, kishe këtë është salat pulli me bo? Po, a një pësa së bënë salatës pullës mi a qi do djatë me bo, a do si salat... Po kjo është e veçantë? Kjo është e veçantë? Jo, se se e salat rëdimjane. Më ka upë qaj e liber që e kam pasë, besa, nuk isha fasim. Bilion, po mënej që është ka me shku shumë vjetë i kime botu një liber me receta tua. Në qëre, mi hykë saj pune, besaj që i kështë. Dori, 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 dori. Êshtë njëjtë si kërë, që thonë, adimi gra aeroplanin që të taj veç, me mujtë me vezë. Se ta një s'ka përmë të jamë. Ta një kërshë, bëjë, dhe me që të në kushinë, veç lëshëm në rrugën pak për të ma po. Po të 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 Okej. Benda, e gati, bab. Puuu! Me provu që tash. Hajdi, shala pështojna. Shty në gjem pak. Që sa kanë rak një, në? Po nuk ka problem që tëse... Të shto është vend marifeti punë. Vend është. Po dojnë një trepat një gjonë. Ki po shran, ki bo. Ko, ki po shran. Po kjo e le, bab, ki. Shuj, shuj, bab, më se përmen. Kjo e le. Okej. A po do këtë mirë diri që të? Shuter. Tash që kemi... Tash...
Çka shkon tjetër? Që tu, po, edhe sallatën kam marrë. Ti jaki bote. Shushu, po, shuj bresë së peshojnë ta me kamerë, shujt. Se mirë. Rruje vëshë me së shkerë, që tje do motë. Në s'ka ndohu, në s'përmanë që kështë do motë. O, shuj, që gjërë që ki vëhe ka rronë në qëropë. Në qëropë në ka rronë, shuj, ba, shuj se mirë është punë. Më thanë, kjo është salata, në sinë se tash është... Duhet pastruar. Po, po, e kom pastruar. Po. Për në ndryshe, pak ma herët, dhe më thanë, e kom regullu. Po. Edhe, masi e kom pastru, e kom regullu, tash vish kena me kopë qështu dhe kena me qitë këto. Oh, për ndryshe kisha qitë edhe pak ma shumë, po është stina gati vjesht, dhe me thamë për dimën edhe sto salata e në ngis. Mire, kuptu shumë. Faleminderit. Po, vishë të stanë tjerë pej. Po, që më i... Edhe këta dhe me thamë që e përgatita. Okej, që më sëpë dhe fasani jo. E kjo, me qka e ke marinu, po duket shumë i bukur. A, shumë të temi, shumë të temi. Po, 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 A t'ja merë një ka pak se shkoj. Jo, a vazhdojmë, jo, më të hatash, a vazhdojmë e posë mëte, po. Sajnë e cilë. A dhe e merë qëtë që shtoj e këtan. Po ndirë, t'ash vesh delë kështu, dhe ma në ekran. Jo, shkëm në pëqojnë që pëndi ma ju, ka vazhda të shkirë, jo. Bravo njërë, që t'ako në t'a këthi kur dush. Jo. Vesh delë, qëta që t'ash, nëse nuk e ke dit. Jo, se këm dit. E këm po. Është shumë i mirë, dhe më tonë është si djathë. Djathë. Ama nuk është ashtë të qëshme në ndërë. Ajo. është shumë i mirë. Se salata. Dhe të me qitë që të po. Më tonë që atë qështë. Qështë të të e levizë. Ashtë të në restorante të bëjnë ma mirë. Po, dhe kjo është teknikë më vete. Po, po, shi. Mi po mirë. Po, bre, babi, falim dirit, po, që. Edhe dirë dhe gjonja. Po, bravo. Edhe falim kurajinja, përshë. Po, ma. Edhe musarro, edhe sosën. Po, jo, ta më kuna me arru edhe sosën. Në dhe sosën, sosën, nësë me arru. Okej, moja e shtë. E, sosi tash, me ka një farë. Me stonë kojë. Teknikë që shtë diqyshë. Si prej lajë tosë. Po, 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 po. Me stonë. O, dilë. Po, për dhe e krejtë. Falje. Po, në ashtë ta e ndodhin nga bime të tila, se jemi në trashtë në vlajë. Po, në vlajë. Po, në dryshe me pasë në cime në alë. Mu këfuja pe. Ama njerëzit kanë pasë në cime, po, shka si tjarë zakar që me pasë në kushinë. Tani në ashtë ashtë mirë, minuaj kamera të i të servojnë anë, a? E dhe tash me që tarë. Kena me që rrëna. Po, që tash me që rrëna. Po, janë që larë në abit që tash. Dere një e sra kena me që të njërën. Gjallin ljojtë. Kujtës? Po, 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 uflën. Në një që asë gjithën, kam thanë me blikë. Që kujtë, prostarë. A, që kjo është, po, okej. Që tash kena me që. Se që tash mos nuk të sh E di, jo. Ljarë, gjithë. Zakonisht. Që nështë apo duket pak shtë që o bo ma... E duku shumë e gjyra. Julius për mirë kuptim, se nështë edhe pak për emocione. Po, e... Edhe senet që i të njëri, regullisht me i bo. Më falë, profesor, ju të që kena me hongër për darë? U shka me re pizza të bërë. U shka i gare se... A ka me i pizza. Dhe më së janin, nuk kena mi ulan. Me dojlë unë të bërë. Ti bo, lumë, ti bo. Bo, babi shumë mirë, e kom babi shumë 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 Këto, me në kalëzu shikusve që për një me... Saj zoti, për një me unë... Ti e në drejtë, ti e regullën e prena dhe në qyshu në gjithë dalë sa nga... Unë gjithmonë e këm di që i zotin në qdo që, por në kërgjinë se këm pri që i qka që zotin. Se në që rrishë për më befason. Jo, nuk ka problem, kërë të vishë një apri shumë talentëve të zotin. Bile, jo, ju ka qenë ka me fatë, që i krajë djathë në kërgjinë për të. Kjo zakonisht nuk merët me këto punë. Po, po. Unë e jam konstant që shtu në kërgjinë. Po, okej. Vesë që, të bua me të sinë qërë. Presëm pizat. Mi presëm pizat, po asa ajo në kërgjinë, ku shë nuk të. Babi ja! Babi,
E, apo do një salata veja? Na shta vet nuk e mboa për të mira, ama salata ku ka perfekt. Na shta vëshë një po. Falim dire. Pizza pat mabre? Allah, pasha zotë jo për të knaqë ka. Pizza bolla, bab. Brava, bof mirë.